Ju prezantojmë librin Prej dyshimit deri në besim, shkruar nga autori Dr. Mustafa Mahmud. Vjen tashmë i përkthyer nga gjuha bosnjake nga Nexhat Ibrahimi. Ka mundur të pritej se autori në këtë rrek kontradiktash do të mund ta humbiste vetveten, mirëpo një shikim rreth vetvetes dhe jashtë vetvetes e detyron ato që t'i përcaktojë relacionet e veta jetësore, dhe kjo rrugë do të jetë rikthyese në tërë jetën e tij. Kështu do të filloj faza e re e jetës, e cila e tëra do t'i përkushtohet shpirtit, fesë, njeriu dhe ngritjes së tij. Për ta bërë tuaj këtë libër mund ta prodhosisni tani në faqen free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.